Mister 19 minuta. Sindikata e shërbimit diplomatik të Maqedonisë sot protestoi para Ministrisë së Jashtme lidhur me departizimin e diplomacisë dhe nevojnë për profesionalizmin e saj. Përveç kësaj janë dhe shprehur dhe shqetësime dhe kërkesa tjera. Lidhur me këtë temë në emisionin 10 minuta kemi ftuar Recep Saliun, nën kryetar të kësaj sindikate. Zoti Saliu, mirë se erdhët në 10 minuta. Mirë se gjetëm në mbrëmje, shpresoj rastin që ti përshëndes të gjithë teleshikuesit të televizionit 21. Cila ishte arsyeja e protestës dhe ku bazohet dhe cilat janë pikat që ju në shprehur në këtë protestë? Kështu, Ministria e Punëve të Jashtme një kohë të gjatë ka probleme të organizimit të mbrendshëm, njëkohësisht ka edhe probleme të organizimit të përfaqësive diplomatike. Kjo periudhë gjatë në kohë mjaft, edhe lirisht nga këto shqetësime që paraqiten brenda, sidomos në strukturën e të punësuarve të cilët janë diplomatë të karrierës, kanë bërë presion viteve të fundit që sindikata të merret më seriozisht për të eliminuar të gjitha defektet që janë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ato defekte mund të jenë të natyrës së ndryshme, duke filluar prej së ndërtimit të karrierës diplomatike të punësuarve profesionalist, ecjes në rrugën e tyre diplomatike, pastaj përfaqësimin në përfaqësi diplomatike, kompletimi i përfaqësive diplomatike me diplomat, njëkohësisht edhe hierarkia, së ndërtimi i hierarkisë profesionale në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zoti Saliu, sot u përmendëm dhe partizimin në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe shërbimet konsulore. Çfarë nënkupton kjo që keni shprehur si shqetësim? Po, është e vërtetë se në kohën e fundit nuk flasim vetëm ne, por flitet me të madhe, njëkohësisht është edhe gjendje reale, për shkak se nuk kemi mund të bëhemi edhe në Ministrinë e Punëve të Jashtme imun ndaj partizimit të shkallës së lartë të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Ne me tekste veçantë sot në protestën që e bëm, theksuam se është mirë që partitë politike të mbajnë duart sa më larg diplomacisë, për shkak se është një profesion shumë i ndihshëm për shtetin. Diplomacia nuk është si profesione të tjera, të cilët mund diçka të përmirësojnë, por dëmet që bëhen në diplomaci janë të papërmirësueshme. Prandaj, edhe ne insistuam, edhe me këtë protestë sot paralajmërojmë. Ishte një protestë paralajmëruese me të cilën njoftuam opinionin e gjerë në Maqedoni se si është gjendja reale në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Atë kemi të bëjmë me shumë themi, ajt i quajmë në thojza defekte që janë krijuar në 10 vitet e fundit, duke filluar prej sistemimit të mbrëmshëm, duke filluar prej sistemimit në përfaqësi diplomatike, duke filluar prej së ndërtimit të karrierës që është, themi në thelb, çdo diplomate ka ëndër të vetë, që në karrierën e tij diplomatike të rrugtojnë në mënyrë të drejtë. Këtu po bëhet problem në emërimin e diplomatëve apo ambasadorëve? Problemi është i dyfishtë. E para është se në Ministrinë e Punëve të Jashtme është një strukturë e cila, të themi kështu, partiakisht e ardhur me funksionet e larta të cilët nuk kanë pat, të themi, paraprakisht një ecje në profesionin e diplomacisë dhe janë pozicionuar në vende shumë të larta në Ministri. Edhe kemi strukturën tjetër e cila gjendet në Ministrinë e Punëve të Jashtme, e cila ka bë goxha një kohë të gjatë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, por lëvizja në karrierën diplomatikë është zero. Sigurisht ata persona o janë, ne mendojmë dhe jemi të bindur se këta persona janë njerëz jo partiak, a për ata që janë persona partiak nuk ka asnjë problem. Esin e tyre kanë, të themi si të rufes. Sot u theksua dhe u nënvizua për pasaportët diplomatike. Këto, zotri Saliu, cila është procedura e shpërndarjes së tyre dhe ku dhe si? Ne dim, se gjithsesi edhe ju e dini se pasoshet pasaportët diplomatike jep Ministria e Punëve të Jashtme. Ka procedura që janë të definuara me ligj, mirë po ndonjëherë këto punë edhe ka përcehen edhe jashtë ligjit. Ne kemi pas disa raste ku persona, njerëz prej jashtë, të cilët një ditë nuk e kanë bënë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, personave të tillë u është dhënë pasoshi diplomatik, por edhe funksioni shumë i lartë në diplomaci, për të prezentuar Republikën e Maqedonisë, pa mos e bë një ditë, do të thonë, në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Është me rëndësi se, pa dallim, ne jemi shumë të kuptueshëm këtë aspekt dhe pranojmë se
persona të cilët prezentojnë Maqedoninë ka edhe nga jashtë, që janë persona eminent, persona që kanë status të veçantë në lami të ndryshme, me karakter të veçantë për shtetin, të cilët prezentojnë Maqedoninë, por ata të cilët shkojnë jashtë dhe nuk bëjnë asnjë ditë në Ministrinë e Punëve të Jashtme është një problem shumë i madh, për shkak se nuk i njohin teknikat e prezentimit të shërbimeve diplomatike në botën e jashtme. E cilët janë shqetësimet që alarmojnë këtë Ministri të Jashtme? Po, shqetësimet janë se janë grumbulluar shumë profesionistë dhe ashtu janë shumë statike dhe shumë pak shfrytëzohen në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe personat të cilët brenda natës bëjnë karrierë diplomatike nga përkraja partijake, pa tjetër e kam të them, për shkak se nëse je adhurues i një partije ose shumë më lehtë e ke të prosperosh në profesionalizëm, në karrierën profesionaliste, nëse nuk je lesh mazdore. Dhe kjo është një dhimbje që i shqetëson të gjithë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, sidomos është një rregull ku diplomacia duhet të jetë diplomaci profesionale, partijet shumë pak duhet të përzihen në këtë punë, le të u lënë vetë diplomatëve të udhëheqin diplomacinë. Sa është përfaqësimi adekuat i shqiptarëve në këtë ministri? Numër të saktë nuk kam. Diku më merr mendja, mos më zëni për të madhe, diku 19%, por ky numër është në masë. Nuk kemi numër në hierarkinë ministrisë, në përdrejtori, në të cilët u theqin në shqiptarë. Tash unë për sot nuk jem përgatitur të tregoj me shifra tamam sa si është gjendja reale, por në krahasim me ministri të tjera mund të them se është numri i ballshëm, që do të thotë, nuk do të thotë se ajo me këtë se është gjendja e mirë, por duhet të punohet edhe shumë për në Ministrinë e Punëve të Jashtme, sidomos nga faktorët vendimtarë të cilët vendosin për politikën e prezentimit të shqiptarëve në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zotri Saliu, cilët janë masat tjera në rast se kërkesat tuaj nuk do të merren parasysh? Këtë që e bëm sot, gjithësisht protestën që organizuam sot, ne këtë kemi planifikuar një periudhë mjaftë të gjatë, ma te që mos t'i bëjmë dëm stafit të diplomacisë. Pseme dhe njëherë, Ministria e Punëve të Jashtme është një institucion shumë i veçantë për shtetin, për Maqedoninë, prandaj ti duhet të veprot me një kujdes shumë të madhë. Dinamika e aktiviteteve të këshillit ekzekutiv të sindikatës ka qenë permanente dhe gjithëherë në ankesat që kemi dërguar deri te organi më i lartë, gjithsesi deri te institucioni ministër. Edhe institucionet tjera që janë përgjegjëse. Mirë po, përgjegjës kemi pat asnjëherë. Kërkesat tona kanë qenë, kështu të themi, ajt i quajmë të hudhëra. Prandaj u krijua një situatë e kërkesave të shumta, që nga anë e institucioneve përgjegjëse të ministrisë kishte një heshtje absolute, dhe ne vendosëm që këtë të protesta bëjmë si paralajmëruese, edhe sigurisht nëse edhe më të qe kjo has në vesh të shurdhur, jam i sigurt se protestat do të eskalojnë. Por jo për të shkaktuar, të themi, diplomacisë dëm, vetëm me një qëllim të caktuar që diplomacia të merë gjithë strukturat që prezentojnë diplomacinë në Maqedoni të merë vendin e vetë që e meritanë. Zotri Saliu, faleminderit që ishe pjesë e emisionit 10 minuta. Faleminderit. Ishte Recep Saliu, nën kryetar i sindikatës diplomatik të Maqedonisë. Ju faleminderit për vëmendjen. Pas pak vjen lajmet në gjuhën maqedonase.